Kërkesa si një qytetar sërb nga Kosova, si një kosovar, si një zotri që e respekton shtetin e Kosovës, si një zotri që e një shtetin e Kosovës, si një sërb që kërkon që sërbët kënë dignitet dhe jetë të barabartë si gjithë qytetarët tjerë në Republikën e Kosovës. Tani Haziri është në opozit, aktualisht, po kjo nuk do të thotë se do tjetë në opozit gjithmonë. Unë mendoj që ne kemi pozitën shumë e qartë si komunitet në Kosovë. E kemi ato që Beogradi zyrtar insistan. Kompromis. Kompromis është asociacioni. Me ketë siljen e pushtetin ton nga Prishtina në veri, ndokët edhe Vučić tash e ka një lloj e inatit, insistoj në asociacionin territoriale. Por, ne shumë shpesh herojmë. Ga administrata amerikane, 10 muaj të fundit na vjen mesazhet shumë e qartë. Nuk bëhemi asociacionin cili nuk është i favorshëm për të dyjet ana. Që do me thonë atë vlerën, atë pjesën... Amerikanët e ka thonë trosh, nuk lejojmë të Republika Sërbska tjetër në Kosovë. Ajo është, bosnizimi e Kosovës nuk është i mundshëm, edhe një send ekziston. Për bosnizimin është nevojshëm 1.500.000 Sërbë, por ne në Kosovë e kemi veç 150.000 Sërbë, që do me thonë, ai komuniteti mbreda një shtetë aq i vogël, tash me insistu për një li republik ose diçka mbrenda e ketë shtetit, mdo këtë në ketë shfaqe e lojës është jo veç kryeministri jonë, edhe prezidentja jo, mdo këtë edhe liderat e partijat opozitare, jemi të shqetsu njerëz mdo këtë pa lidhje. Ajo është mendimi im personal. Ne ju besoni që gjitha partijit politike shqiptarve në Kosovë po e shqetësojnë opinionin publik. Kjo është lufta e brendshme, ne e dim. Po e shqetësojnë opinionin publik me asociacionin se nuk është rrezik në fakt, me të vërtetë si që po thua që është, po është diçka krejt tjetër. Ndo këtë shumë mirë e kanë kuptu këtë fitorjen e zotri Kurtit. Shumë mirë e kanë kuptu. Me atë fushatën arogante, negative, kundër asociacionin, zotri Kurti e ka përfitu diçka mbrenda administratës amerikane. Që do me thonë, regull, kompromis për Sërbi zyrtare, regull, bëhemi atë, por pa bosnizimin, pa atë zajednicën, asociacionin me ingerenca territoriale. Edhe deri sa e kemi këta dy lyderat me ata animozitetet serioze ose mdoket me ata animozitetet në atë drejtim në cilin insiston edhe forcat interese dërkomtare, që do me thonë Euroatlantike. Jam i sigurt, 9 muaj si papagall jam të përsëri, jemi mdoket shumë i lodhë ata autoritetet dërkomtare, e dim qëfar është situata në Ukrainë, edhe mdoket për dy vit ne do të kemi dy shtetet e përfunduara në Balkan, sepse dhe ajo shteti nelt me atë diktatorin në Beograd nuk është i përfunduar. Badjava ai neni... Me Vučićin e ke fjallë. Badjava atë pjesën 35 për pa kufi, pa pranimin e pavërsin e shtetit e Kosovës. Edhe une edhe i herë për sëri, do këtë send nevojshëm është pse edhe Amerikanët edhe Brukseli zyrtarë insiston për Vučići me fitu atë pjesën, atë copën e kompromisin në Kosovë, sepse mdo këtë ai njeri e ka edhe një detyrë shumë serioze në Bosnjë, sepse dhe Bosna është shteti pa përfunduar. Edhe një herë une përfundoj me një fjali, jam i sigurt që prej zotri Kurti deri e fundit, ajde numrojmë tash nuk është ferë, por ajde shkojmë, deri AAK,
deri zotri Haradinajt. Ndoqët shumë ashpër jemi tu shqetësu qytetarit nën shtetë si të ketë shtetit. Nuk është ajo qysh dalet nga, nga gojat e liderat. Ndoqët asgjë se kam bo në përparësi, në marrëveshjen me Beogradin zyrtare, veç më doket me ato deklaratat janë tu brojt do, nive, do nivellat e, e trupit e laboral. I tha shumë disa gjëra në gjuhën portaleske, po gazetareske i bje një karikator. Po, një karikator a i karikatorit, dorën zemër, mos marim në terminologi shumë ushtarake, se ne jemi për pace këtu që të gjithë. Aziri e ka Shqipën e bukur, Krstiqi. Edhe pak serbe flasin Shqipën kështu si